نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فلن دريمة متسجير لأن بكبر الله سبحانه وتعالى فتما تفلن دريمة pashën tim dhe utësim kërkën. Kërkën brojtë të kiman dhe sot për të rëshiave të vetë vetës dhe vetë vatë tona. Në të vërtet atë njëri të cilin i madhe sot e ka udhëzuar në rrugën e ti të drejt, nuk ka përshëm. Dhe a i cilin e humbi vetën e ti si pasoj e ndjekje së erëshit apo të neksit të ti, nuk ka përshëm zonë pos uzimit më të drejtë Allah subhanahu wa ta'ala. Të ndërruar besimtarë dhe besimtarë, Allah subhanahu wa ta'ala na e tërhesh vëmendjen në Kur'anin pa më lartë për thot, o ju të cilët keni besuar, keni frikë Allah në ashtu si që të akon ma dëshnisë ti dhe mos ju gjejë vdekja, po së duke që jenë muslimani. Keni frikë Allah me emrin e të cilit përbetoheni. Thuani fjalë të drejta, ruani lidhjet familjare parëfisnore, se Allahu është mëshirues mbi ju. Pasha mëshira, rahmetet, begatit, mirësitë, urratët, bekimet dhe lavdrimet të Allahut qofshin mbi ulën e profecisë mbi Muhammedin alayhi salatu wa salam, mbi familjen e tij të ndeshur, mbi shokët e tij besnik, si dhe mbi çdo besimtar dhe besimtare që kanë që e kanë ndjekur ndjekjen dhe do ndjekin rrugën në ditën e gjykimit. Të nderuar besimtarë dhe besimtare, qëllimi kryesor i çdo njeriu është që të arrijë pjesën e lumturisë. Secili prej nesh kërkon që të jetojë një jetë lumtur. Të shumë nga njerëzit të cilët huhen nga stresi, nga ankthi apo kanë madje edhe në depresion. Të shumë janë njerëzit të cilët kanë hallë brenda dhe ndihen të trishtuar. Shumë njerëz kanë probleme në çështjet ekonomike, janë të papunë, madje nuk kanë edhe ku të gjejnë për krahje. Por te Zoti i gjithësisë, kjo dynja dhe çka brenda saj, edhe pse në sytë tonë duket kaq e bukur dhe kaq e mrekullueshme e tillë është ofrimi i Zotit të gjithësisë, por se tek Allah subhanahu wa taala nuk vlen as akrallu i një mushkon. Imagjinoje ti tani ta vrasësh një mushkon, ta marrësh atë dhe të shohësh krahun e saj dhe zgjidh hisën tënde dhe tek ai krah mushkoni. Vallë do t'i ndërsonte një nisë e tillë në fletën e krahut mushkonit absolutisht jo. E ti dhe është kjo dënja dhe qka brenda saj. Nuk vlen të egzotjas sa kravu i mushkonjës. Pra nda e ndërruar besimtarë dhe besimtare, gjithmon që i e botën me përmasët e saj të vërteta, sa do të që të mëta t'i kesh halët dhe problemet e tua në të dëbot, mos i eksagjero, por që i me përmasët e tyre reale, që në fillim, çdo njeri duhet ta kuptojë se qetësi dhe lumturi në këtë botë nuk ka përhershme. Lumturia e kësaj bote është e pjeshme, e përboshme. Sot mund t'jesh i lumtur, por nesër ndoshta nuk je në një gjendje të tillë. Sot je në humor, por ndoshta nesër nuk je në humor.
Prandaj kjo dynja është e tillë. Çdo lëvizje e jona në tokë bëhet me qëllim që të fitojmë lumturinë. Vlera e parave matet nga lumturia dhe gëzimi që na falin. Dashurinë, fëmijët, karrierën. I duam pasi mendojmë se ato na bëjnë të lumtur. Por lumturia e plotë dhe e përsosur nuk ekziston në dynja. Lumturia e plotë dhe e përsosur ekziston vetëm në xhenet. Kjo botë nuk do të ketë rëndësi një testim me anë të të cilit përzihen banorët e xhenetit. Pra kjo botë është test ku zihen banorët e xhenetit. Nëse je xhenetik, zëmëruj apo je edhe xhenemlik. Sa Allah subhanahu wa ta'ala në një ajet kuranor thotë: shumë prej gjinëve dhe njerëzve i kam krijuar për xhenem. A nuk din Zoti gjithësisht që ti çoj gjithë në xhenetet e ti të larta ta mësosh në absolutisht që din madhështia e ti. Por se ka lënë njeriu të lirë të mendojë dhe të meditojë, të logjikojë dhe të konceptojë argumentet e të madhit Zot nëpërmjet disa pikave, informacionit, bindjes, konceptit dhe punës, në përmjet këtyre 4 pikave, njëri u arrin xhenetin e Allah subhanahu wa ta'ala. Pra se jo bashkëllim ka ardhur ajeti parë, i krabis një rabbi ke ledhi i khalek, lezon me emrin e Zotit të ndi cili krijoj, pra krijoj qëtë që, e more informacionin, konceptoje, pra logjikoje se që thot Zotit, pasi e kuptove se që thot bindju, dhe pasi ti bindesh punoje. Janë 4 pika shumë të rëndësishme. Na po Zoti prej tyre që i dëgjojmë me vëmendje, e i kuptojmë dhe i punojmë. Zoti thot në Kur'anin më lart: ata që besojnë dhe bëjnë veprat e mira, ne do t'i shpijem në kopshte të xhenetit, nëpërmjet të cilëve të rrjedhin lumen. Aty do të qëndrojnë vazhdimisht e përgjithmonë. Kjo është premtimi i vërtet i Allahut subhanahu wa ta'ala, e kush është më i drejtë se Allahu në fjalë. Ndoshta situata dhe jetës janë aq vështira, saqë ndoshta në një çast, në një moment, secili prej nesh mund ta thotë një gënjeshtër. Por Zoti synë. Zoti është i drejtë. Fjalët janë vërteta. Fjalët janë përsosura. Dhe premtimi i Zotit absolutisht që shkon vetë. Dhe Zoti ka premtuar se ata të cilët janë në mirë, Allahu do i fusë në xhenet, ku do jetojnë në të përgjithmonë. Profeti Muhammed alayhi salatu wasalam, që t'i motivojë besimtarët, thotë: xheneti është më pranë besimtarit se sa lidhset e kuzve të tij. Aqë afër xheneti. Aqë afër xheneti. Po e deshim me ditë vlerën tënde dhe secili prej nesh i din të metat dhe të ligat e ti, nëse do xhenetin shif respektin që ke ndaj nënës. Nëse do xhenetin shif edukatën që ke për dijen. Nëse do xhenetin shif sjelljen që ke ndaj vllazërisë. Ndaj muslimanëve. Këto janë pikat nëpërmjet të cilat fitohet xheneti. E dini shumë mirë dhe e kemi dëgjuar me mira herë fjalët profetike ku ishin dy besimtarë. Njëra adhuronte Zotin shumë, saqë shenjat i dukshin në pallën e saj. Por jo anë kundër gumit Zotit dhe i thanoj të gumit Zotit filanje, falen shumë mirë bajgjë, jep, sa dhe ka shumë agjero shumë dhe bërë shumë punë të mira, por se, gjuha e saj në plira, ka më gjenëm, si ka mundësi falen dhe agjero dhe i bërë tja më gjenëm, o Zotit madhë nuk i hynë punë se qëfarë bërë të jonë njëri, Zotit madhë i hynë punë ajo që ti, dhe këtë logarit Zotit, e bon të sinqirë për hadër Zotit, duke mos dalë në kundështim të atyre fjallëve dhe veprave të cilat bon.
Se shumë njerëz mund falen, mund agjerojnë, mund bëjnë, po ama me vllazëri janë shumë dobët, shumë turët. Për këtë Zoti ka dhënë xhenin. Që të jetë edhe fjala dhe vepra e përputhur me njëra tjetrën. Allah thotë: Bismillahirrahmanirrahim, alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala. Thotë Zoti i Madh. A e ka krijuar jetën dhe vdekjen, për t'ju provuar se kush prej jush do të veprojë mirë. Ai është i plot fuqishëm dhe faqi i madh. Ndërsa ata që janë friksuar Zotit të tyre Allahut, do të shohen grupe në xhenet. Kur t'i afrohen atij, dyrët e tij do të hapen, erëtarët e tij do të thonë besimtarve: Shpëtimi qoftë mbi ju. Ju keni qenë njerëz të mirë, andaj hyni në të dhe shëndroni përgjithmonë. Para se njerëzit të hynë në xhenet, Zoti do ju flasë pa ndërmjetës dhe do ju përmend për katër pika. O banor të xhenetit, nga unë do të keni katër gjëra. Do të jetoni dhe Zoti disni, do të jeni të shëndeshëm dhe nuk të smureni, do të jeni të rinj dhe nuk të plageni, do të jeni të lumtur dhe kurrë do mërziteni. Me njëherë pas kësaj, njerëzit do të lahen me lumin e jetës. Ajo është një lum i cili do të pastrojë njerëzit nga ndjenjat negative, urrejtjet, smira apo xhelozia, për fatkeqjet e muslimanëve mrena llojit. Janë smurë të rriti ku këtë të pika. Shë për të thonë reale, që ne dhe ndryshejmë. Ne zëhet të rrimë dhe të flejmë në vëgjendje që nga ka kanosë. Qitën muslimant, valë i balë për balë, thu të janë, mashallah, sa i të në shminën një një tjetërit, për Zotin merën me përgojime. Sinqerisht, merën me përgojime. Së është cilësi e mirë kjo. E besimtarit. Allah ma thot, ne do të shkullim u rejtjen nga krahërori tyre, të këmbët e tyre do të rrjet lumë, pra të këmbët e tyre do të rrjet në lumen. Aty nuk do të dëgjojnë biseda të kota, atë fjallë gjënarës, por vetën fjallët pashe. I madhë Zot, thot në përmjet pejgamberit Muhammed alayhi salatu wasalam, rajul hadith kutsi, kanë përgatitur për robrit e mi gjëra që syri nuk i ka parë, veshin nuk i ka dëgjuar dhe ashi i ka shkuar dikujt në mendje. I madhe Zot na thot në ajet kuranore, askush prej jush nuk e din se çfarë gëzimi është shëhur për ata njerëzit e mirë, si është përbim për punët e bëra në botën tjetër. Dhe për durimin e tyre, ai do t'i shpërblej në xhennet, dhe petka të mëndashta, të mbështetur në divane, ata nuk do të kenë, as bab dhe as të ftohtë, ja e dhende të ti, të xhenetlive, është hapën mbi kokët e tyre, ndërsa frutat e tyre do t'i kenë afër sa t'ja din me dorë, pra edhe pse tema është shumë e lartë. Aty do të shërbehet me enë të argjenda dhe kupa të kristalta, kupa të te dukshme argjendi, madhësinë të cilave do t'i zjedhin si pas të shirës. Aty do të pinë gota me pije të përzira me gjemë gjefil, prej një burimi që shuhet sebil. Atyre do të shërbejnë gjemë për herë të rinë, që kur i shikon të duken si margaritar të shpërndarë, nga do që të hedhë shqyt, nga do që të qosh shqipimin, do të shohësh lumëni dhe një mbretëri të madhe. Ata do të jenë të veshur me petka të holla mandashti, të gjithë bërë dhe me armash
më ndapshit të trash, të sërnisur me bizlyt të argent, Zotë i dyre la të pinë bjetë të pasra, ku do të jetë me të vërtet shpërbimi juaj, thot i madhë Zotë, për pjeket tuaja do të jenë të panitë. Pra kjo shpërbimi i besimtarve. Kjo shpërbimi atyre që e durojnë. Kjo është shpërbimi atyre që sakrifikojnë dhe mundohen të bëjnë punë të mirë në dynja. Kjo është shpërbimi atyre që e ndjekin rrugën e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kjo është shpërbimi për ata që në zemrat e tyre kanë dashuri për Allahun, kanë dashuri për pejgamberin e tij, kanë dashuri për besimtarët. Kjo është shpërbimi madh i pakufishëm për ata të cilët bëjnë punë të mira në dynja. Kur ta dishte i ballat yt, do të mbetesh gojëhapur, pasi do të shohësh dhe Allah më mëmësoft që do të jesh komshi i pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ashtu siç ke qenë ti, pranë traditës së tij, pranë rrugës së profetit në këtë dynja, ashtu do të jesh edhe komshi i tij në xhennet. Pejgamberi Muhammed alaihi salatu wasallam ju tha shokëve, pra një ditë ju tha shokëve të tij, a jeni përveshur punës ndonjëri prej jush për ta fitu xhenetin? Pra jeni tu përgatitur vdesën, o baballar, gjyshur, të nderuam besimtarë dhe besimtarë, a jemi tu përgatitur për ahiret? A jemi tu përgatitur për xhenet? Apo e kena marrë këtë dynja si lojë, si argëtim, si knejsi, dhe asgjë më shumë? A mendon, thot Zoti, se ju kemi krijuar kot? A mendojnë njerëzit që do të ringjallen dhe do të llogaritën para Zotit për veprat që bëjnë? Po kjo gjë është shumë e rëndësishme edhe tek ne, edhe pse falemi 5 herë në ditë. Sa që tregohet tani vonë, ishte një person e falë namazin, agjeron dhe bonte shumë veprat mira, por së ndjen të knejsim zemër, ju duke dhe sigur i bon të kotë. Sa që gjithë ditën për Zotin, ha? Sa që gjithë duke dhe në përmjet rrjeteve sociale vetëm të lecuve të dëgju hutbe nga hoxalar të ndryshëm, edhe kishtë e bon një pytje që jo së pëndirja si lëtë knejsi e shpirtërorë. A do të thotë që duhet më angazhuj, më mundu, më skujtësh se Allah të hriju kotë. Asë që nuk do të rinë gjallësh, asë që zëja për shlogari. Ne kena fërë për logari, një hutbe para sa shmeloj, edhe për daljen para Allah subhanën duhet të ala. Por gjitha të lidhën me gjenetin. Nëse në ato kemi qenë regull, inshallah jemi në regull edhe me fitu gjenetin e Zotit. Tregohet që kur njëri u fundit dalë nga gjenemi, do pastrohet dhe do shofi një pendikular, do i kërkoj Zotit leje. O Zot, a ma mundësosh që të shkoj të kvija sa e pene? Do i thot Zotit, shko robim, pa të më kërkoj shok tjetër. Jo, Zot kërkoj thot asë gjë tjetër. Pas një kanë ndjera e vujtën e gjenemit, kur shkojt e rejo penë, do të marim nga mirësit e kësa e penë, ujtë kësa e penë. Por t'i ku më lartë në distancë, dhe shohi një penë tjetër ako më më të bukur. Do i thot Zotit, o Zot, ajo penë atje po më bëqenë më shumë se sa kjo këtu. Dhe jo, Zot, që shkojt atje, Zot i madhe thot o robim, pa nuk më theshe, Zot kërkoj që o tjetër. Thot Zot i shko. Por, a do më kërkoj shmojnë, jo i thot o Zot nuk të të kërkoj. Sa qkoj të këpema tjetër, do të marrin nga mirësit e sajë. Nga ujë i freskët i sajë. E cina ishë dhe mojë mirë se e para. Pasi të shlodhet mire mirë, shetë diku tjetër dhe një pejnë ma po më në të bukur. Thot o Zot thot, ajo që në distancë më bëqe më shumë se sa këshë jam. Që i gëjmë lakmin e njerit,
Po Zoti, po ti më thejë që zëmë kërkojsh e mamë. Shko, thot, pasi shkon atje, mërë të mirat e kësaj pengë, pra frytet e saj, edhe freskojt me ujtin e saj, dëgjon bilbila, dëgjon zërët e gjenetive. O Zot, thot, ama mësër që dërke dera gjenetit, nuk dua zëmë më shumë të mos futem gjenetit, vetëm që edhe ti dëgjoj. Tho Zotë Robi im, po am thej që zëmë kërkoj që gjo tjetër, shko thot e kjera gjenetit. Kur shko të kjera gjenetit, i thot Zotë i ma futu. E thot e Zotë, po të futen, po ku të shkoj, sepse që i vej zonë plot, shko thot, futën gjenet. Dhe i një fundit dhe që do t'ju në gjenet, e di sa ka mirësina për jo. Sa kjo dhe një dhe që ka brenda saj dhe djetë fishi i saj. Subhanë Allah, la ka vë dhe vë la ku vë dhe i ka vëtë. Sa kjo dhe një dhe djetë fishi i saj. A ishë mirësit madhe që do tjetë a i fundit që do ju. Imagino të ju që i pari i dyti i treti në rafë. Allah me dhe në emat e ti të bukur dhe atributet e ti të tata. Në falë dhe në mëshirojë, në bëjë Zotë i gjenetit, në ndërruar besimtarë dhe besimtare. Ashtu që që thamë edhe në basë, që pejgamberi Muhammed Ali se da për sëlem, edhe pse njerës i tishtin, i dhujtarë, a i rrëmëse për të. Si shtë regohet edhe një rast, që kishtë një komëshi cili ishte qifut. Edhe pse ishte qifut, a i shkoj dhe vizitoj, kura ju së mund. Gjemi një rast për një mikun tonë, i cilë edhe pëse nuk i përket kësa i feje, realisht është respektuës te për i matë, ndaj musim për mikun tonë të ashtëroj edhe të agaloj këtë së mundje të shikam. Lusim Allah, gjellë dhe gjellatë, që hatët e dënjans, sprovat e dënjans, në i lecoj, jetën e valët, ta ndryqoj me lezimin e Kuranit ma me lakët, me adhurime tonë, si dhe Zotin Abon për atyri që hapet një dritare nga e gjenetit. Allah ve le soft tjetën tonë me fushën e mashkerit duke nga vendosër Zotin Fisis në një në ashtë të ti. Dhe Zotin Abon për atyri që e gale murën në siratit si dhe të ti, duke galuar në gjenetit e ti ta më shushën. Vlezër, babalar, gjyshën, nëna dhe motën në islam. Të përbishemi se jetës nuk i djetë asë i jërë. Profetit thotë në një adith dhe në këtë e mbyllë, pra adith fjallë profetike, falë namazin si kur të jetë i fundit për tyre. Falë namazin si kur të jetë i fundit për tyre. Pasi nuk e djetë se atë të zonja për e namazin tjetë. Ne po falim gjumam, dhe nuk e dima dhe përjetemi këndim, pra ndaj të letë më ndohemi të apërsosim atë. Allah më falë në ju të gjithë besimtarët dhe besimtarët, ela i mehsenet kele, më bleba në thamë, kele më dhahi, me të lajsi të lale, po i letë përjetëre, më fesëm ju lehu, po në si të hulaj lekun, tërhamun, i madhë i sotë në falë, sa pak që të adhorejmë.